Bregdeti Godullës në Adriatik të Kurbinit edhe pse një zonë mbrojtur, po dergjet mes plerave dhe kafshëve, ndërsa si shihet, numri turistëve shumë i ulët, për shkak të situatës së krijuar dhe ndotjes masive, plazhi është braktisur masivisht dhe nuk frekuentohet thuajse fare këtë sezon nga pushuesit. Efekt të vetëdijshëm për rrezikun që u kanoset nga ndotja, pushuesit apo banorët e zonës e konsiderojnë të papranueshme lënien pasdore të këtij plazhi me potencial të jashtëzakonshëm turistik. Unë kam marrë thënë për gjetë pak më mirë se mirë dieta si ka qenë ajo zona jeme ka qenë shumë e thyeshme. Këtu po shehni vetë si çfarë çfarë pastërtie, çfarë çfarë bëhet janë këtu. Ku kemi 10 minuta kemi qenë ora 10 minuta marr me makinë. Tash duhet të shkojmë 1 orë rroku për marr me rrok këtu, pastërtia mosi s'ka kurkun ku kapet. Edhe shto në mungojnë që të gjona, gjatë e skat për smari, me arë një makinë. A është rëzikë për përshëndetin me bërë plashtë? Por zotën, mjaftë e medurina me rëzikë shumë, se tullit metë me ka, tullit ja medi, ka në njëksi, se ka të faqet zezë më të në gjithë. Shka mungë? Shka mungë? Absolutisht, është 7 vjetë. Si so hek jo ura këtu, ma nuk ka arë kush me gullë këtë në lojë. A frekonton kush këtë plazh? Për zotën frekonton se janë qysh më thëmonë, e të mërë vesht edhe këto vinë kretë vinë qëtu, e të mërë vesht me qënë të tjeshe, që në tjerë kohë. Dohet me krepin e radonit e me mata me prapse prap me patokun. Që duhet bërë këtu? Tu që duhet, tu duhet me qënë një pastrimë, me në bona, në popullësi, këto popullësi a ka, me shku të shkujmë, të shkujmë 2 orë, të është logoritëm, në gjithdo vjetë, me qënë, kërë s'kishtë këtu, në shkojmë tali. Në të konë 2 orë, me shku për i këtu, në me shkujmë tali, me makinë, me shku një orë, shku një orë të ardhë, shpenzimit për i divese, shpenzimit janë nofta, ku ka votë, nofta, ku ka votë, tu si interesot kërkush, njëri gjo. Gjithka e vunë popullë i shkretë, qifti janë me ty, me tjetë, me tjetë. Peshe veti, qarërani, qarë mërkulli janë shtu, që ka ngellë mazdore, si kur mos të egzistoj robi gjallë kun, ma mje t'ja japin, t'ja japin njaj pasunikut, njaj grekut, dhe vetëm t'jenë Balkanas, dhe vinë t'a shfrëtzojnë, dhe në thonjë falimnerit. E din që e kemi marrë këtë zonë, një vend vdekur, një vend pa popull, pa njëri gjallë, edhe vinë me shërbjen nëse, kanë patan plesh dikur, livadin e shkret e hanë kuajt e verë. Kështu ka ngerë kjo. Ja, çfarë mungon? Infrastruktura. 30 milion lek të vjetra. Ne po debatojmë me vite, zgjedhje mas zgjedhjesh, që na kanë premtuar një urë, as i gjatë tjetër nuk duhen për këtij popull, për këtij shteti, as për bashkisë, as për organe kompetente. Vetëm një urë, i to, 2 km e 800 metër është komplet rruga, një urë të cilën ka vlerën e 30 milion vjetrave, se sikur me bëmë ja dhën drejtë një familjarit të thjesht, ai e bën. Por nuk lejohet më bën kjo urë për interesin e qeveritarëve. Masa ne, ku do jetë interesi i popullit nuk? Ne s'kemi gjo më shpirti, që të plash kemi, për të në bota shkojnë me gjithë 2 metra plash, ne kemi me milje, e nuk më në shfrytëzojnë dëtë, se s'kemi sa me kalu vetëm kur në kaloshim me shumë parashuta, s'ka qenë dikur në hypshim për majet maleve, edhe u hedhshim. Një urë druni ka qenë bën me lomarinë, që ka nërë një qeveritarë, një kryetarë komuni, ka avon një shasi trali, ka qenë mush kjo zonë, ka qenë mush nish me popull, nuk e pas ku me vu qadrat, me të pas dhe zërë shpirti. Një kalama, fitoj ke 30.000 lek të vjeta që gjushit mista, që tu, mërë shka pa pastru, fati kanë ardhë një 3-4 fshatarë me kamionxhina, që është ngritë tregu i plastikeve me turinave, edhe kanë ardhë i kam lehe, po të kisha ardhë i para një mujtë gjysë, jas me kalit, së më kisha kalu, se që nga tru kam të kalit. Situata rënd në kufinte një katastrofe mjedisore, është kaktuar nga shkarkimi mbetjeve urbane nga gderdja lumit ishëm, situatë që rëndohet çdo vit, via bregdetit të Godullës është rreth 6 km, nëse rëra pastrohet dhe nisin investimet në këtë plazh të virgjër, pushuhesit do të rikthehen.